Unë jam Hira. Unë jam Tuana. Unë jam Rajona. Sot kena me bu një video edhe kena mi zgjedh do sekreta në Brookhaven. E kena edhe një fëmi që është 7 vjetë e ka emrin Ina. Edhe, që tash po shkojmë. Come on. Se na të folë anglisht, Ira. Hajde më 31. Më 31. Has shkojmë të një sekret që kena më bu tash në bank. E merr një kartelën e gjelbërt, qëto. Edhe e çel një derën. Një kartele. E merr një bombe. Merë një, për me ja vjedhë dhe para. E morët mu. Merë para. Edhe kena me hi më mshet. Qëto. Ajde. Unë jam Tuana. Bërim të më. Ka shkut më. Tash e hapim këto, e prekim dritën aty edhe him. Edhe mundeni me hi këto, Mos gaboni edhe me një po. vesh këto tesha. Po, Mos vesh po pak. du me vesh. Se Pse, pse. u hyn mu që. Hajde stasha, po shkojmë ne. Tash ti shkojmë. Po dalim. Në tash Është një si... Kena me shku tash tjetër ka. Tash kena me shku të ambulanca. për të kujnë jo qika Se sa në shkova. Qëre, qëre, qëre. Alo, nuk shku, qa? Qëre ka na? Tuana, që është? Unë jam. Cilët jo vetë, edhe shkojmë. Dalim këtu. Guys, po du m'ju thonë diçka, po du mi ble do Robuxa për me bo vis avatarin. Po nuk po di sa mi ble, kështu se nëse doni, shkruani në komente, blej ma shumë, edhe nëse doni asaj diku. Kush don? Veç tregoni Po sa vish, mi ble. po vish me ja qut, do të me bu like edhe subscribe. Po. Ka shkut më. Këtu nalt është. Shkolla, në që. Duhet mi... Ah, unë e hypa me trotinet, qëra? Me trotinet. Mos këseva. Unë, Hina. Kjo një secret, më ndo këtë kur u kom Brookhaven. Ky është një sekret. Vazhdojmë te... Këqyre, këqyre një sekret tjetër me dal jashtë. Po. Edhe do me thonë që po ulna me këtu. Hajde një tash shkojmë te ku buhem spawn. Po të trenat. Qysh të trenat. Që si to, ku buhem spawn. No, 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 no. Edhe tash shkojmë him këto... Këtu mrenda. Që si to? Duheni me marrë një bed për me hi. A është shumë zor edhe... Po, gjatë vish Hira ka hi. Hira ka pas shumë fat. Kështu se shpresoj se edhe ju doni me pas fat për me hi këtu mrenda. është pak vështirë. Po, jo shumë, po... Shumë, hiq. Edhe jena tu hi, po shumë zor, edhe e ndalim videon për mos po mundë me hi, po jo. Hira në këto ka fat edhe ndoshta mundem. Edhe atëherë shumë pa të duhet me Po më duket Hina. No. Edhe Hira ka fat si gjapa dhe na qeli. Duhet me prek që të butan për me i. Edhe qëto? Opet mi qela. Edhe hina me në zotit. Qa, tash po dali, po shkojmë të ndonjë tjetër. O, mo nuk po di më rrugë daljen, një hap. Ej, ej, a se dini a? Po po që se, gjeta gati. Qa? Më duket se e gjeta Ai, po. që? Po preki butonin për më hap. Ma shpejt, ma Që shpejt. pas ka dash një djali me hi. E A se kja një këtë vetën. Po pja e kjo unë e kom qit, prandaj e par fati e kam. E ka qitë kjo, unë e kom hi. Tash, Tash te, Tren. edhe që shpi ko... te që kjo shpia, hajdeni me mu. Shkoni te që kjo. E prekni qëto edhe ja ku hap. Që së e keni e shpërtheni rrëp. Po edhe se... Ta. Edhe që së është një secret night. Që kjo dhoma. Që së pret jo në hisa shkollat, i qëtë një shkollat edhe hyp një të nejtë. Edhe kjo çfarë është? është një qësi. Bye guys. Shihem në videon tjetër, po veç po ju tregojmë edhe një dy sekrete. Edhe për mbyllim videon. Së tu jena të benzini, edhe është një secret. Ma ke kanë, Ka dhe orë, shiko. Të në një. Komentoni, a jena vesh bukur. Komentoni kush u vesh ma bukur. Që këqëra, këqëra një? Hec, që të tuana. Të dera. Ku je? Që guys? Thuni në komente se unë jam vesh ma bukur. Edhe une. Se sëra unë jam në mes dhe jam një yll, këto s'po shihen me gjezë. Bye! Bye!